إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد نجا مقاتت أمضاء Mëkati i cili është shkatrues për robin dunjë dhe në ahiret, është fjala dëshmia e rreme. Fjala dëshmia e rreme është gjuna i madh. Fjala dëshmia e rreme është shkatrim për individin dhe shoqërinë, është shkatrim për fen dhe po ashtu për dunjën e tij. Fjala e rreme, dëshmia e rreme është gënjeshtër, është shpifje, është ngrënia e pasurisë në kot dhe po ashtu shkak për shkatrimin e shumë shpirtrave dhe po ashtu cenimin e nderit të muslimanit. Thot Imam Kurtubi, rahimullah, që dëshmia e rrenshme është dëshmi me gënjeshtër me qëllim që të arrijë deri tek e kota nga vrasja të pafajshmit, nga marja e pasuris, bërja e halalit haram dhe po ështu haramit halal. Allah Zogjel në paralemruj ashpër në librin e ti përsa i përket këti gjunajt dhe thot, feçteni burrisë minel evthani veçteni bukavle zur, Allah thot largojni flisirave të idhujve, dhe po ështu Allah thot pastaj largoju një dëshmi së rreshme. Kjo qarta ban me dije pasi që erdi paralel me largimin nga flisira e dhujtaris, ta ban qartë me dije se sa i rëzishëm si mëkat që është fjala dëshminja e rreme. Në anën qëtër Allah Zogjel i lavdroja ata të cilët i largohen këti mëkati dhe nuk janë prej atyre që dëshmojnë dhe folin do thot rreshëm. Allah Zogjel thot walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirame. Për robërit e Allahut Azza wa Jall, Allahu thot ata që nuk dëshmojnë në mënyrë të gënjeshtër, edhe thot kur kalojnë pran kocive, kalojnë ata me dinjitet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot, a që tregoj për mëkatet më të mëdha, i than sahabët, po ja Rasulullah. Pejgamberi Allahu tha, ti bësh shirk Allahut Azza wa Jall. Pastaj tha, mos ti respektojsh prindrit, vrasja e shpirtit të pafajshëm, do thot vrasja e të pafajshmit, dhe po ështu tha dëshmia e rreme. Me një hadith tjetër pejgamberi Allahu Azza wa Jall, si që se ke Ebu Bekrat e thoshte që atju tregoj për mëkatet e mëdha, i than poja Rasulullah. Këtë e përsëriti pejgamberi Allahu 3 herë dhe pastaj e ceki pejgamberi Allahu tha el ishraku billah, tha ti bën shirk Allahu Azza wa Jall. Pastaj tha ukukul walidein, mos respektimi i prindërve. Dhe pejgamberi Allahut kur i tha këto dyja ishte i mbështetur, pastaj u ul pejgamberi Allahut. E kur u ul, atëherë tha pejgamberi Allahut ela wa qawlu zur, tha dhe poshtu tha dëshmia fjala e rreme. Atë shumë e përsëriste këtë fjalë derisa sahabët than ma mi let heshte pejgamberi Allahut, jo që mos ta dëgjojnë shkaku i mëshirës për te. Thonë ulemot që pejgamberi Allahut e përsëriti këtë fjalë shkaku i neglizhimit dhe shkaku i asaj që njerëzit paraqiten të shkujdesur kur ashin pyetje dëshmia e rreme dhe po ashtu fjala e rreme. Kur ashin pyetje i dhujtaria, besimtari i largohet i dhujtarisë, edhe di që shirku është mëkat shumë i madh dhe e njeh në përgjithësi dhe i largohet, kurse mos respektimi të prindërve, gënatëshmëria e tij e respekton prindin dhe e urren që mos ta respektojë atë. Kurse kur ashin pyetje dëshmia e rreme, ka shumë nxitës që e nxisin atë që ta bëjë atë, sikurse zilia, sikurse armiqësia, sikurse interesi e shumë gjëra tjera. Prandaj pejgamberi Allahut e rriti çështjen e dëshmisë së rreme me qëllim që besimtari të largohet, sepse mos largimi prej këtij mëkati do ta çojë deri në shkatrimin e dunjos dhe ahiretit të tij. Pejgamberi Allahut Azza wa Jall madje e ceki që dëshmia e rreme është një prej fitneve që do të ndodhin para se të ndodhe dita e kiametit. Pejgamberi Allahut thoshte se para se të ndodhe kiameti do të përshëndetet me selam vetëm sa i që njihet dhe poshtë do të përhapet tregtia derisa gruaja do t'i bashkangjitet burrit të vet në tregti, që ta ban qartë me dije që gjitha do t'i braktisin vetëm se të arrin deri tek pasuria dhe ajo do të shtohet shumë. Poshtë thoshte pejgamberi Allahut, shkëputja e lidhje e farefisnore, dëshmia e rreshme, fshehja e dëshmisë së vërtet dhe po ashtu njohja e shkrim leximit, që ta ban me dije se shton ulemat që ku njerëzit do ta njohin shkrim leximin të gjithë, atëherë të gjithë do të bëhen dietar dhe nuk do të kenë nevojë të shkojnë te qirr sipas mendimit të tyre. E kështu do të mendojnë që ata din, do t'i braktisin dietarët me këtë, do ta shkatrojnë veten dhe do t'i shkatrojnë edhe qirr. Me një ditë çetër thoshte pejgamberi sem, i thoshte sahabëve që hajrukum karmi, që më të mirë
prej jush është gjenerata ime, pastaj që vinë pas jush, dhe pastaj që vinë ata pas jush, do thot tri gjeneratat e para, e pastaj tha pejgamberi Allahut, që pas jush do të vinë popuj, të cilët do të tradhtojnë, dhe atyre nuk do t'ju besot, nuk ka mundësi që t'ju lihet diçka për amanet, ata do të dëshmojnë, edhe për kundërzi asaj se nuk kërkohet prej atyre dëshmi, kjo ta bën qartë me dije se sa mengjelet që janë, dhe mendojnë që dëshmija shumë e lehtë, dhe ata nguten shkojnë që dëshmojnë, pa mos u kërku prej tyre dëshmija, sepse nuk e kuptojnë realitetin e dëshmisë. Dhe thotë për amesësëm, ata do të zotohen, mirë po nuk e respektojnë zotimin e tyre, si dhe po ështu, tek ata do të paraqitet trashësia, do thotë që ata do të hanë dhe do të pinë, do të dëfrehen, dhe nuk do të ngopen dhe luksi do të dominoje tek ata. Nga dëshmija e rreme, a është njeriu që të shkojë që të dëshmoje për diçka, për të cilën nuk ka dije, dije do thotë sakt ose dije ta bindshme për një gjë, ose ta dije për një gjë edhe ta dëshmoj të kundërtën e saj. Njerëzit mendojnë që dëshmija vlen vetëm se para gjyqit, mirë po kjo nuk është ashtu, sepse dëshmija është e përgjithshme, kjo nuk ka të bëjë vetëm se me gjyq, ka mundësi që qet edhe kur drejtori dëshmon për punëtorin e vet, ose kur ai padroni dëshmon për punëtorin e tij, se është i mirë me qëllim që të rritet në pozitë, dëshmija e tij është e rrethshme, këtë rast ai përfshihet. Kur drejtori ose kur dikush dëshmon për dikën që është i mirë, ai realitet realisht nuk është i mirë, me qëllim që të arrijë një pozitë, edhe kjo është prej dëshmisë së rrethshme. Po ashtu kur punëtori arsyetohet me arsye të kota, sepse me arsye të kota kinca është i simur, kinca ka qenë nxon, kinca nuk ka pas mundësi, asnjëra prej tyre nuk është e vërtetë. Edhe kjo është prej dëshmisë rreshme, prandaj njerëzit mendojnë që këtë formë ata përmirësojnë, ose ja dojnë qëtë i të mirën, mirë po realisht ata e shkatrojnë atë, ja shkatrojnë dinin dhe ja shkatrojnë poshtu edhe dunjon ati. Edhe ajo e cila që merë sot prej diplomave të rreshme, qoftë e në për fakultete, qoftë e në për universitete, qoftë doktoratura, qoftë magistratura, apo qoftë dhe thotë çdo lloj letre, dokumenti që mirët në formë të rreshme, gjitha janë ato prej dëshmisë së rreshme andaj kujdes, sepse muslimoni nuk gënjen, muslimoni ka mundësi të mëkaton, muslimoni ka mundësi që të gabon, mirë po muslimoni nuk dëshmon rreshëm, edhe muslimoni do thotë nuk gënjen, andaj le ta dinë gjithë se ata që veprojnë një gjë të tillë e shkatrojnë veten e tyre duke marr pasojë haram, madje duke dëshmuar për dikë, e ai mjeri duke mendu se ka fitu, ai vetëm se a shkatru me pasurin që e merë, duke mendu që dëshmija ka qenë në favor të ti, a resh realisht ka qenë kundra ti. Edhe andaj gjitha ta të tenderet e tyre, i marim me pretendime se janë matë mirë, duke gënyi, ose duke rej, duke mashtru, leta din të gjitha ta, se gjitha kjo ndalo dhe gjitha kjo që meret, e gjitha kjo është haram dhe pasuria që fitohet është haram. Elusallon që të naruaj nga ky mëkat i madh. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Do thotë që dëshmia e rreshme ka shumë forma. Një prej formave qera është çështja e martesës. Do thotë kur njeriu dëshmon për diçka që është i mirë, dëshmon për dikë që është i mirë, duke di që është i keq, edhe kjo është dëshmi rreme. Kur për dikë dëshmon se është besnik, ai është rënacak, edhe kjo është dëshmi rreme. Do thotë që dëshmia rreme është shumë e gjerë, shumë më e gjerë se sa ne që mendojmë, andaj të kemi kujdes. Prej dëmeve të cilat i jep dëshmia e rreshme është se ai i cili dëshmon, dëshminë e tij e ka të bazuar mbi gënjeshtër, e ka të bazuar mbi shpifje dhe po ashtu mbi mohimin ose mbi mbulimin e të vërtetës. Po ashtu, nga dëmet është ai personi i cili dëshmon kundër dikujt, atëherë ai bën atij padrejti, me dëshminë e tij ia merr pasurinë, ia cenon derin e tij, ia cenon madje edhe shpirtin e tij. Kurse nëse dëshmon në favor të dikujt, atëherë leta din që mat ai e shkatron, sepse pasurinë që e merr ai, pasuria e tij është haram. Pejgamberi Allahu ta zuxhel na paralajmëroi për këtë çështje kur ashim pyetje gjykimi dhe kur vin dy veta që gjykohen njëri, kur vin dy veta që gjykohen tek gjykatësi, në këtë rast pejgamberi Allahu thoshte që unë jam njëri, vin ata me argumentet e tyre, secili i prezanton ato, edhe unë gjykoj mbos argumentet që ti ma jep, e tha pejgamberi Allahu ta zuxhel, tha nëse gjykoj tha për dikë në llogari të tij duke i marr pasurinë vëllait të tij musliman, mbaz argumenteve që më ka dhënë, le ta dije që ja kam shkëput një copë prej copës, prej copave të gjarmit xhenemit, do thot atë që ka marr, atë pasuri, atë tokë, atë mall,
me ato gjithë ato dëshmi të rreshme, dije që ato janë zjarmi xhenemit për te. Ai i cili dëshmon rreshëm, leta dije që ai e ban halal atë që e ka ndalu Allah dhe që e ka mbrojt Allah prej pasuris, prej nderit, prej gjakut dhe poshtu prej shpirtit. Poshtu ai i cili dëshmon rreshëm, leta dije që dëshmija rreshme është shkak që të fute armiqsi dhe të fute poshtu edhe sëmundje në zemrat e njerëzve dhe të fute zili edhe kështu të vijë deri tek çorodia dhe deri tek problemi. Ai i cili dëshmon rreshëm, leta dije që i ndihmon zullumqarit në zullumin e tij dhe poshtu ia jep hakun atij i cili nuk e meriton që ta marr atë. Ai i cili dëshmon rreshëm, leta dije që dëshmia e tij është shkak që dominojnë gjunaqarët, dominojnë kriminalët edhe të largohen të mirit edhe poshtu të drejtit. Ai i cili dëshmon rreshëm, leta dije që dëshmia e rreshme e tij është shkak për shkatrimin e vendeve dhe shkatrimin e robërve të Allahut azza wa jall. Ai i cili dëshmon rreshëm, leta dije që me këtë lëkundet besnikëria, lëkundet besimi dhe poshtu amaneti në mesin e njerëzve. Dhe ai i cili dëshmon rreshëm, leta dije se nëse dëshmon një herë, do të vijë çasti i momentit ku do të dëshmojë sërish, do t'i bëhet tabiati i tij, edhe pastaj do të bëhet smundje e tij, edhe më do ta shkatërrojë veten, edhe do t'i shkatërrojë të gjithë atë përreth. E lusë Allahun që të na ruaj nga ky mëkat, dhe lusë Allahun që të na uzon, e lusë Allahun që të na vendison, dhe lusë Allahun azza wa jalla që të na mëshiron, dhe lusë Allahun që çdo të gjatë të vdekur për muslimanëve të mëshiron. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus Allah.